Luiz Eli është një nga artistët më të dashur nga publiku, që pas fitores në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, tani më ai është më pranë ndjekësve me projekte të shumta. Së fundmi, Luiz i nda një datë dhe ditë që e përcjell fati për dy gjëra të rëndësishme në jetë. Ishte data 30 prillit 2004 kur ai fitoi Efet e Supremës dhe 30 prillit 2024 kur ai mori epitetin baba për herë të parë nga Luna Marie Eli. Rastësia po jo, këto dy data ndryshuan jetën e Luizit dhe këtë gjë ai e ka publikuar në rrjetin e tij social Instagram. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Luizi ka deklaruar se po merret me një skenar filmi i cili është në përfundim.